Një ministri i jashtëm Aldo Bumçi akuzoi pasardhësin e tij socialist Ditmir Bushati se ka shkelur kushtetutën, duke liruar nga detyra ambasadorin tonë në OSBE Spiro Koçi. Ambasadori jonë në OSBE është thirrur pa u zhdekretuar nga presidenti i Republikës siç e kërkon kushtetuta. Pra një mandat është ndërprerë në shkelje flagrante të kushtetutës. Ky është një akt i turpshëm, i ulët, e drejta kushtetuese e presidentit nuk ka më vlerë. Por ajo që e shqetëson opozitën është precedenti i krijuar që me gjas Bumçi thotë se mund të gjejë terren edhe për lirime të tjera në radhët e shërbimit të jashtëm. Me shqetësim ai flet edhe për shkurtimin e stafit në shërbimin tonë të jashtëm në Berlin, në një kohë kur Shqipëria renditet e dyta pas Sirianëve, sa i përket numrit azilantëve në Gjermani.